para luftën, ndoshta. Ç'është para luftës? Do gjegje sukon i peshë Kosovës para luftës. E ke pas marsupën e këta. Është vërtet. Po vallë vërteta, po këta gabimat ma që ko katedralja janë dy kritikat më e para, që lejon një lëvizje ende të pa etabluar si duhet, me u zhvillu brenda kishav, se po i konvenon edhe kishës katolike kjo, ende s'kan dalë me një qëndrim zyrtar, pa diçka thonë, na nuk munda me i ndalë. Po mundet se mos po dhe lëvizje dhe qonë sikur ISIS-i. E çka thue? ISIS-a jeni ju. Ju keni prodhu ISIS-a. Po ju se ministri i punëve të jashtme të Republikës së Kosovës. Ju jeni fut pe bikut, kanë shku drejt në ISIS. Mirë dhe? Okej. E pse biku? Biku s'ka akuce i ka... Edhe bashkëpunëtor të utbës, a u zonë njeri... Po s'ka lidhje mjekër. Ilirit, a je qytetare Kosovës, edhe pse të ishin nga Teorca, ku ishin nga Maqedonia, po? A je qytetare Kosovës e Maqedonisë? Qytetare Kosovës jam. Vërtet? Vërtet. Edhe Maqedonisë? Edhe Maqedonisë, po qytetare Kosovës. Bravo, mirë, në rregull. Tash, ministri punëve të jashtme, ku përzit është hera e tretë që thëm, që ende Kosova nuk e ka dënu, as AKI-ja, është Enver Hoxhaj, që e ka prit krahun e ISIS-it në zyret të Republikës Kosovës. I përmen vetëm hoxhallar që kanë shku atje. Pse se keni dënue? Pse se një që kundër tina? A një të Enver Hoxhaj kush është? Ish ministri, po. Që kanë përfitu shumë, kraj luftës. Shumë kanë përfitu. Kanë bukire, shtrajta, banese, komplet. Ty njësë interesant për ata që kanë vetë. Enver Hoxhaj, s'ka vjetë, e ka prit delegacionin e krahut kundër të Bashar Asadit, që kanë që kë Borazëm ISIS-i, mi ju të regu qësh është themelu që këja, mi ju të regu aty me i trajnu. Kjo i bjen direkt për kraje ISIS-it. Është ju se ti ke qenë kraj luftës. Kolegi yti. Edhe pse ai ka thonë vjen, nëse mendoj që vjen kraj luftës për shtet, unë kam ikë në Beograd. Unë këtë